Jemi në muajin dhjetor, mirë po ngjyrat e festës së flamurit, 28 nëntori po valvojnë në palestrën Shaninusi, një atmosferë dhe një festë jashtëzakonshme. Po shohim që është përgatitur një atmosferë dhe koreografi fantastike në palestrën Shaninusi. Ja dhe flamurin gjigant që po shpaloset në pjesën ballore të tifozëris, ku që zini dhe Jakovës. Jalen Ray, po mund të depërtoj një afmir me tabel. Bracy Davis, tenton të vitaj apsir, futët të pjesën e lyja, levizje shumë mira për të shmangur. Ardit Pepajn, një për një me Bracy Davis, falë në vizje në rolling. E pranë në topin nga Bracy Davis, Chimanga shkon me shpin në hook, i sakt. Bracy Davis, një për një me Pepajn. Davis, provo në fade away, shonon në sekundat e fundit. Topit e trilona i rizi, luan me shpin. Morim Zekici më dohet të tamboloj në reverse. Plus një, trilona i rizi. Reboundi është ofenzi për Trepçë, blokohet nga Jordan Dallas. Është blokuar Nurse. Provon e hook, shënon. Lëvizje të mira këto të Darnell Edge. Pasimi ana, është provon për tre, Bracy Davis. Sizems, Zekici për tre, shënon. Në mesin e dy lojtarëve, Samuel Sizems. Çfarë vallëzimi në mbrojtjen e Trepçës. Ajrizi, një për një me Burim Zekicin, futet në pjesën e lyër, pasimit e tarta nga piti. Qfar aksioni Trepçës? Marin tjerohet, futet në brëndësi, në nëzirë të binjash, qakullimi mirë, hot në balore. Galloway, provon të depërtoj, Galloway, sa bugrë mbronë, apsirën në. Nuk arrit të finalizoj dhe ja mundësia për Darnell Edge për të mbyllur edhe më pozitivisht të qere këtë parë. Rasti fundit. Zekici në balore për tre, shënon! Time out! Bracy Davis. Jalen Ray është në të, Davis arrin të rotullohet dhe nën kosh. A dhe një të, Burim Zekici. Provo për tre, shënon! Tre, shënë tre! Gjena pësirën për qërbyrë Hajrizin. Mushic, anash për tre, shënon! Topi në mesin e shumë lojtarëve, çfarë asistimi. Në zjerë topi një ashtë të Mushish, qëtër trejshë nga Mikaele. Shumë më mirë në box out, që e tash me Ray. Doj me shpinë, fiton apsirën dhe i Pepajt. Dallas më do të ndonë, nuk e rinë, nuk arinë. Hajrizi. Pasimi për Chimangan. Darnell Edge, në misin e shumë lojtarëve, deporton dhe në finger roll. Jones, deporton dhe në pas lojtarëve, Ray sa mirë hape dhe. Jalen Ray, pasimi të Nurse, super asistim. Sizems, bukur deporton, pasimi të Ray, arrita shpëtoj, koshi për tre, shënon. Hajrizi, pasimi të Chimanga, faulohet and one. Provon për 2, Jalen Ray pozicion në favorit i ti. Skuadrës e Trepçës, Edge në fund, shënon për 3. Tmushic. Pasimit e Chimanga, topi anash, Davis për 3, shënon. Jalen Ray, provon në reverse, arin shënoj. Sizam, Zilir, për 3 shënë barë më në fund. 3 kundër 3. Provoni vetëm pasimit e koshi. Provoni një alley-oop. Topi rëshet nga duart e Bracy Davis. Për para dhe këndë zbitja është shpejt. Edge krejtë si shtirir për tre. Shënon! Zekici nuk ka pik. Këndë zbitja është shpejt. Kastrati shënon. Provoni të depërtoj vetëm Samuel Sizems. Topi në brëndësi.
Dallas është fauluar. Nuk e gjen opsionin për të gjuajtur Zekiçi. E pret Dallasin, aksion mirë I strukturuar ky. Kundë zbritja është shpejt, Pepaj. E këthen, borim Zekiçi për tre, shënon. Sizams. Do shkoj në korridorin anash, Zekiçi për tre, për sëri. Borim Zekiçi. Edhe një tjetër Ray, dimohet në skrin. Në mesin e shumë lëtarëve dhe për tonë. Qfarë pasimi nga Jalen Ray. Në mismatch, Sizams me Shimanga provon në fëtyrën e ti. Time out, Adis Beci Ragic. Darnell Edge. Arit të gjej koridorin për të kaluar, pengohet mirë po shënon. Sizams, Pepaj, Ilir, provon për tre, shënon. Sizams në mesin e dy lëtarëve, hun topin dhe këtu, mund themi që merë fund gjithë shka. Trepça, arit të fitoj në Shani Nushi.